Lësia, po dhe partitë tjera i dhanë frymë dhe i dhanë energji opozitës nga 2017 deri në 25 prill. Por, çfarë ndodhi? Dhe beteja e partisë dogmatike për ne ishte një betejë e brendshme dhe ne shpresonim që kjo betejë do zgjidhej për së brendshmi me mënyrë me të drejtën e votës. Pra palët shkojnë në votim. Kur ke konflikt, shko votohet. Kush fiton mban drejtimin. Por ne u përfshim në debatin kur u provokuam në këtë situatë për disa herësh nga drejtues partisë dogmatike, por dhe nga sekretari i tyre i përgjithshëm për historitë e koalicionit të 25 prillit. Ku ne nuk kemi kërkuar asgjë raport me Lulzim Bashën. Vetëm gjë që kemi thënë Lulzim Bashës është që të mos rrethoj interesat e opozitës për interesat personal. Ju shkoni në të njëjtën linjë me presidentin i cili thotë 25 prilli u shit. 25 prilli është tani më i konfirmuar që është rrethuar dhe shitur drejt për drejt nga Lulzim Bashën për tema masakrës zgjedhore. Patjetër. Sepse nuk e them unë, e thon të faktet dhe provoj dalin për ditë. Po pse duhet të vendosim të diegim? Ne mund të bëj kryeministër. Ne po se s'doj, se e thon një se vetë nga brenda që s'do të bëhet. S'ka, është më mirë ashtu, ku mbyll marrveshje pa qenë me drejt firme. Me 25 ne kemi vendosur diegim mandatet. Një javë pasi u doqë mandatet, njerëz afërti firmosin konvencione me qeverinë.